Ma tha Kesi vetë, kur e pyta. Favorizuar vlla, kisha ikur. Sa kishe? Do me thënë që jeni aq të trëmbur, Je në rregull. ju që jeni aq të trëmbur dhe të rënduar psikologjikisht, Nga çfarë? po prisi aq më shumë nga ty, po Jo. kanë Je në rregull me Okej, vllajën okej, tënd? të se bëjmë trëmbur shaka. në shpirt, Je në rregull me vllajën tënd? Kur e psikologjikisht. ke ditëlindjen edhe një herë që ta bëj për Po e llogaritje? ka thënë, e tha 27 Ha. herë më na, e ke dhe këtu. Ha. E ka thënë 27 herë, qa me thënë mo? Jo, thot ku e di. Ku e O dhe di unë i të them, di. më tha. Si bizar po. Po më tash Ja ma kam them thënë ata, këtu, se apo e më bëre për përpara, është llogaritje. tjetër më betu, apo më përpara, është tjetër më betu. Pra njiheni dhe ju të dy nga jashtë. Si që si Kurthi, Pse e fut direkt kurthi, direkt? po hajde ma. Po lëri të flas unë ky se është. Lëri, lëri, Që lëri, dohet lëri. pastaj. Hajde këtu, hajde, hajde këtu, hajde, hajde, mos mos. Nesër Jo, jo, lëre unë ti, njeri jo, bëra jo, Po kjo jo, loja, jo, kjo loja lëre është vetëm e ti, nuk imja, nuk është Nuk loja e ka e Kesit. meritën të flasi të rrinë tavolinë Nuk ka fare. lart plako, nuk ka shumë lart, nuk ka shumë Tha, lart. ore? Nuk ka shumë lart. Po pse kthehesh? Ti Nuk pse ka kthehesh? meritën sa të flas. E, o, Kesi, Tashi, do ma, Miri jo, ka tashi qef duhet të ta të- zgjasësh dorën vllai, Miri se po ka e qef të kërkoj të edhe rekrutoj. Stervi, të erdhi një sekond. E tash, mbarova, ke mbaruar punën mua. Jo, unë nuk rekrutohem, me këtë kam, domethënë me çfarë po shoh është tjetër gjë. Është gjithmonë tjetër gjë me Mirin. Jo, s'është me mirin. S'është me mirë, sa ka me mua, e ka me connection. Çka do bëj, unë ty të Pra, respektoj.